Mirë se u rikthyet në transmetimin tonë të drejt për drejt. Në pjesën e fundit në intervistën e rëndësishme, unë do t'ju njohë sot me një histori personale njerëzore shumë të veçantë. Ja vlen që të prisni pak minuta dhe të njohim një njeri i cili ka një histori jashtëzakonisht të veçantë personale. Por përpara, do t'lidhem tani me imzot Angelo Masafrën, të shof nëse kam imzot, ja ku është, imzot Masafra, për shëndetje, mirë se erdhe në program. Është shumë kënaqësi për mua, im zot Masafra. Unë duhet ju bëj juve me një herë një pyetje e cila më ka bërë kureshtar që në momentin kur Kisha Katolike bëri atë deklarat shumë të rëndësishme të parën e këtij lloji nga besimet fetare në Shqipëri. Por pyetja ime është kjo: Si mbritën institucionet tuaja, si mbriti Kisha Katolike në konkluzionin se Shqipëria është në një situatë alarmante të shpopullimit? I dashur o i nderuar zotëni Adi, Kisha Katolike, mendoj sa jeni në djeni, çfarë bëne si veprojmë, fakultetet tanë, motrat e Kishës Katolike, jemi në kontakte direkte me gjithë besimtarët në fakultetet e tyre. E çdo vit, çdo ditë të takojnë njerëzit, të takojnë familjet për vizita, të bekime, bekime shtëpive, sakramentet, gjërat të bukura, pagësime, martesa, u gjërat të dështuashme, funerale. Do të thënë, e çdo vit bëjnë edhe një bekimi shtëpive, e një kontakt. Edhe në këto vite, edhe vetë unë kam përfituar në gjë, se u kam bërë gati 3 vizite baritore, 2001, 2008, 2017. Është një zbrafsi shumë rrandë, sëse edhe është shumë plakur edhe shumë popullësia. Dhe disa fshatat të marore, edhe në fshatat të përrep Shkodrës, edhe disa fshatja, kemi shumë shtëpi të zbrazura, të bukur, përbetitarë të mbildur. Atëre, është një që jo vetëm me starët, edhe shumë besimtarët, mërziten, mërzite se vetë mua, askush nuk në ndimon, edhe nuk eshte të herë parë, zotëni Adi, kur unë nuk eshte që ne flasim për këtë gjërës. Ne kemë bërë duke takuar në tetore, se të pesetore në konferenci bëshkunore e ditës, kemë bërë në këtë argument, se në kanë kërkuar edhe vetë me stare të bisedojmë për këtë gjërë, të marim një pozicion, të bëjmë një shkumbje, një denuncim, nuk eshte se së dikush të nështë ka mendua të jemi kontra, në të jemi kontra skuet, jemi për zotje, për të mire dhe kombin ton. Ne kemi festuar në këto ditë të fundit festën e martirëve tanë, që kanë vëdekur për fen e atë deun. Ota në një privilegjave të që mua shu që kemi ne në Shqiptar, jo e të në katëri klasme në Shqiptar, este patriotismi i mirë, i bukur, i nëmër e vlerëve. Ne do të kujtojmë qytë ato patriotet tonë që në kanë të deliri, gjatë të otomanismi në kanë në bajtë rëfe, në kanë shëndruar, edhe gjatë të komunismi kanë shëndruar në fe. Ne nuk mund të arrojmë historinë, duke që të kemi parasysh, atëre, duke dhe dashë, duke spetuar, duke bërë punë tonë. Ne imaginojmë nëse në të kaluar, gjithë shqiptarë që larguar, kushtë ishte bërë e pavarësim, kushtë të ishte të kaluar përstaj komunismin, a shumë tjera gjere që kemi kaluar. Im zotë Masafra, më fani të qëndroj shumë pak këtu. Natyrisht që ne kemi folur për shpopullimin, institucionet shtetërore shqiptare kanë një mendim tjetër, ata mendojnë se nuk po shpopullohet Shqipëria, por po yne po dalin njerëz për shkak të mungesës së kërkesës së vizave në Europë, pra sa hyn, dalin, është një hyrje, dalje relativisht pa në një shkak të posaçëm. Si pas mendimit tuaj, edhe si një vetëm si një njeri i rëndësishëm i fejes, por edhe si njeri i zakonshëm, cilat janë arsyet, pse mund të ndodhë që të hyjë një vënd si Shqipëria në një proces të këtyre dimensioneve, po thuaj biblike? Ne themi se emigrimi është liria i njeriu, askush nuk e mohon në ruan Adi, por ne kemi parë, e shofim një gjë, një probleme shumë e rëndë, se ne kemi theksuar në deklaratë
publik. Do të thënë, është humbja e një pjesë të madhe shqiptarëve, humbja e besimit ndaj situatës që kemi sotë në Shqipëri, edhe nuk mendojnë që të kenë në fëmijët e tyre një të ardhme sa më të mirë. E gjë më e keqe sipas nesh, sipas meje, sepse largohen jo ato që janë të varfër, si ka qenë në 90, në 90, por janë larguar shumë të varfërit, por ato që janë familje të shumë mirë nga ana status ekonomike, që për vete mund të gjendosh në dorë. Thotë, ne nuk duam këtë Shqipëri për fëmijët tanë. Kështë një problem, nëse ju e të këtë gazetarë, do të pysin adoleshente, fëmijët e shkollës në nëndëvjeshare, që si farë përgjigjen, ne kemi mendin e kanë jashtë. Atëherë, unë kam edhe një, kështë ideja një ime personale, që kam e thë edhe publikishtë në zonën time në Shkodrë, ka hirë si një krim në kogën e shqiptareve, ose i themi një mani infektuese, gjojnë se këtu nuk mund të jetoj të mirë. Unë them, duhet, dhe them qëta në pjesë në gjatë të visedës, duhet të ndryshoj në gjera strukturale shumë të forta, duhet për të dhenë një hovë nga ana e strukturave shtetërore, nga ana e strukturave... Më fali, i mësot, Mazafra, ju po sugjeroni që shteti shqiptarë, qeveria shqiptare, partit politike, parlamenti mbi të gjitha, do të duhet të formulonte në këto momente të vështira një platformë të madhe të rritje të besimit të shqiptarve për të jetuar në Shqipëri apo për këthimin e tyre. Ka ardhur momenti për të bërë këtë dhe më fani, duat ju bëjë dhe një pytje paralele me këtë. A i keni informuar ju, jam i pindu që i keni informuar, po më takon të bëjë pytjen. E keni informuar ju Papa Franciskun për këtë proces që pëndot në Shqipëri dhe mund të konsideronte a i të mundshme që të friste ndo njëherë për këtë ngjarje? Ne kemi të rëzuar këtë letërë, zotënia Adi, e kemi të rëzuar nuncia apostolike, këta nuncia apostolike bërë punë e vetë. E kjartë. Pa tjetër se ja ka të rëguar sekretë shtetit, se sire, jam i bitë se e ka bërë. Por e themun, është mundur të jetoj të mirë, por duhet të ndëshoj të shka, duhet një punë i përbashkët, i politikave, i socialisë më të shëndoshë, i të rektuarë që në të të angazhohemi, që të për të dërë, është mund të tjetoj të mire. Ne kemi qenë në disa vite për para, kombi ma ishë vildua me potencialitetet i jasë drakonëshme, në shëndosë aspekt në turizmë, në minjere që kemi, deti, manet, kemi bukriti jasë drakonëshme kemi, kemi ujë me bolekë, kemi edhe dritat me ujshë në patës dhoti me rishenit. Më dhe në kemi shumë agjera, por një prej është një është që njëse rakohë, më kanë të nënkojt një qift që ka punë, në të monsenjorë, si mund jetojmë këtu, ti jesë murë, shko në spedat e nuk këtë këmë raskush në dorë, nëse nuk këpaguen nga fillimi, dhe në fundë, kështë një plagë, për këtë disa ka të drejtë të rakohë, nëse këtu nuk japim agjera, që janë më elementare. Ju e dini shkëto, unë nuk këzboroj asë një, zotëni, ju duke qeshë, zotëni ati, këmë qërë janë qërë të gjithë e tim, por nuk i themi, se nështë të kanë frikë. Ne nuk kemi frikë. Shënë që parë të dytë, kërë kemi shkuar herë e parë në rovësi të baritorë, në këthër në e beshkëvive, ju do të jeni zërë, jo të tjere që s'ka në zërë. E sot, unë e themë gjithë, në është një reagim, është lodur për të luftuar, rëtë unë i këmë e mirë pashim. Edhe këthejtë vetë ukurë sekretë për kushime. Imzot Mazafra, unë dua, jo vetëm që vjetë re që ju nuk e një frikë, po në rrath parë, unë jam jërë zagonisht i mrekuluar nga fakti që kisha katolike dhe njerëzit e saj treguan vjeshëmërin e duhur në rrath parë për të thënë këtë, në rrath të dytë për të thënë e trimëri, në rrath të tretë për të treguar që mund të bëhet më shumë në të ardhmen. Unë personalisht ju falenderoj jërë zagonisht shumë për ndjeshëmërinë dhe për kurajon civile që ju dhe kolegët tuaj të Kishës Katolike në Shqipëri keni të reguar. E unë, Zote Adi, jam bindu se mund të bëhë, se nuk është të vonë, kur nuk është të vonë, ne kem një shpreje, nuk është të kurë vonë, është të mundës në...
Me këtë not do ta mbyllim im zot Masafra këtë bisedë të shkurtër këtu në studio. Unë ju falenderoj me gjithë zemër dhe ju uroj me gjithë shpirt që ju të keni sukses në këtë mision të jashtëzakonshëm që keni në Shqipëri. Si sintezë. Po. Se shpeshherë ne gjithmonë ankojmë të tjerë. Dhe në Teresa Kalkuta një gazetar i tha, në Teresa, çfarë do të bëj për të ndryshuar bota? A di se ka përgjigjur, bota ndryshon, kur ndryshoj unë e ti. Do më thënë, angazhimi të gjithëve, shorte e Shqipërisë, janë në duhet të gjithëve. Im zotë Masafra, falenderit shumë falenderit. Dhe çdo të mirë, shëndet. Dashur të rishikues, im zotë Angelo Masafra, një nga zërat, shumë zëra,